Venga, sosiego. Ashtu shema, ekstra për shemësin, ja po për herë tasën e djalin. Ashtu për nusën e vetin e madhe. Ashtu dhe Visari, Visar Berisha. Për familjen e shemës, nevada, dhe më dhe tëra. Jeva da. Hadi, hadi. Fabiani, ekstra për shokun e vetë tonin, për ton bosin, fandi. Muhammed Qerimi, për shemen edhe familjen e tine vale, fandi. Isati, nga Gjermania, special shumë shumë selam. Shemsedini t'ja po për hem martesën e djalit. Edhe ekstra po thot për nusën e bosit ton shemës, kunatit vet edhe me njëzit tërë muziken. Ashtu Homs Katunari, për shemën edhe familjen e ti në vale. Shemsedini t'ju uron martesën e djalit. Turit nera do. Ashtu Nastredini, Nastredini për shëndet shemen sa më të mira edhe për nusën e ti në valë. Turit nere Nastredin dhe. Ashtu Shqeria dhe Shebesimi për familjen e shemes. Jurit nere. Idris Rasha me ushtrin Mehmeti për familjen e shemes në valë me dhe tëra. Ashtu dhe Binaki për nusën e shemes. Muzikën me dhe tëra, zoti për e qenë. Pra, Toni, Toni pra, special emre si apon për herë të arsme, një shala të rashikohet me nuse. Princi për princ, fandi. Bravo. Goni shoke vozen, po këtë hira hira. Po kënohen shema, e po i lun nusja ma shonga, e po i lun princesa. Po ja kënohin atonit, krajlisele vete, krajlisele vete. E hlujmo i nusje, ju kësov zoti shonga. Për shika për djem, për shika për djem, mama në mom. Me jaknu o toli t'i shala, sa ma shpet na i djal, sa ma shpet na i djal. Ua ju t'i knu o shem, po thëm t'u m'ka tjetëm. Ashtu Toni, për qikën e vetë, Erminën i sholosh me jumër, edhe me njëzit tëra. Që shema, special u që prej karrika tje për qoshit, pasha zote. Si gjithë mëllë, shëmë se dini tja po për hemë artesin e princit, edhe ekstra për thotë për nusën e vetë, edhe për një peshën e vetë. Për Erminën, për shëndetë më njëzit me 50 tëra, fani. Po jaknoj Erminën e vetë, o për e bocit të sheme. Oj, nona ljulli peshen,
të rriton e tjep. Skener Fazlia për nusën e shemës në bollë. E dhe më dhe thërë që për rritin princesën ma shodhën e tjepe. Unë zovë termina vogel me një vlatë e vete. Ashtë pra Skender Kadria nga Austria për familjen e shemës në valë. Sa ma të mirë në jetë me 20 euro. Te ima një zotë toni du me që du va. Ja ma, ja ma, ja ma. Sa ma shpit me tarë do toni me të knuna i djale. Je me të knuna i djale. Te i mali zotë shime mos e hupi midin. E shka ka thonë Allahit, e ku është qika pëllahi. Shati është dhe djali, e shati është dhe djali. E hlimoj nu se krajlica, e tonit krajlit. E tonit krajlit. Salam. Shemo, zotit lash me qëti, shala ki djallin e një peshen me ymer. E sa ma shpet bashkom për babina për nëjt djallë tonit, shala. Familia e Makovishve tash. Me familje Makovishve vazhdojnab. Ajde Emre! Bravo! Ajde Makovish! Recepi për e në visarit edhe për kretë Makovish për thot edhe më të tërë muzikën. Ashtu edhe për familjen e Pinakit. E vada ashtu Pinaku, për krejt nuset e Makovishve. Spesia përshëndet Visarin, falënderit. Gjeladini, Gjeladini Migja, i cilu konën Umra. Allah i ka bullë në shumë. Spesia për Visarin edhe për krejt Makovish edhe Shemsit, ja po për hekët banket, turin nera po, falënderit. Papqyshi Kadria, Kadria, Kadria. Kadri Makovishi me ushtrin e vetë. Përshëndet Shemsin, ja po për heket banket. Për kretë familje Ahmeta i thot edhe për kretë me Safir. Edhe special për rejnë e djallit vetë. Për Sabine në valë, për princeshen. Muzikën me 50 euro. Makovishi gjithë mëllë pasha zotën. Tu sto bereqeti. Ashtu dhe Shema, me djalin tonin, për familjen e Visarit në valë. E, dhe me dhe tërë muziken.
Tani shoken loze, jo më zbul një seri. Ashtu pra, Kennedy Krastici, për Kret Makovic, ashtu për Ene Visarin. Goni shoke vozën, te shem se dini sunde, ju ka koko nakim, për Makovic për knoj, do të mlinë Visarin. Po jak në i Visarit tashë, nusën këtë princesën, sta harë i Visari jem, kur qatë muha bete, kur e ke marë nusën vëlla, qysh ke bo banketet, qysh ke bo banketet. Visar Makovicit jak nëj, Visari, special për rejnë e vetë në valë, edhe për krejt nuset e Makovicve, ashtu ju përshëndet krejt një safin e salë, përndej shumë, vo. Po tak në i qatë njallë, Visar, uasën të prej hakit, s'ta haroj katrin vala, matë mirin babin, oh, matë mirin babin. E luj moj nuse sonde, e tuj marte me na, ljum Visari baba, te dhe e shkof për djalem, e se dhe e shkof për djalem. Goni shoke vlasele, shem se ti në zotnin, o qem kështi jo sonde, e knoj për Makovicë, o, knoj për Makovicë. Kënaj për Makovic Visar, qysh për matën hakim. Shemse dini, inderon krejt Makovicte, Binakin, Reshatin, Katrin, edhe krejt vlasnit Makovic, Bashkimin, Visarin, Leonardin. Ashtu Binaki, për shoqen e besimit në vallën, përshëndit këtë juve në salë, edhe me dhe të rëzotit bashkë me qëtë. Qem ka fëllë Visari sërte, me të me jaqitimin, me shpirte me zemër janisa, shka pekno jo besimin. Ashtu, po arremi me tjemë, për familjen e besimit edhe për Kret Makovic, special për Tezaku në vetë Binakin, përndi shumë. Du me këtu besimil, oh ma të hakit, a e ma në nërmel, more besim blavim, kur t'ko mblav në fjall një zia, t'ko mblav në besë. Valla kur se lo besim, pa ty pa dhe djek, po ta kënajë familjen, po ti kënajë vlasnin besim, po t'i kënoj djemët. Idris Rasha, po ashtu me djemët e vetë, edhe heri përshëndesin besimin edhe familjen e ti në valë, për Kret Makovic. Bravo! Ma që le veshin besim, jetu i mëshinice, që jetu i më qinisë. Minzi se kom prit një zia, për Makovic vëlla, kogel me janisëm. Behari Ardiani,
Për familjen e besimit dhe vale, sa më të mira, falënderit. Qa bek në i besimin, po i lun shoshja vetë. Ah, bre zoti mollë të gzovë, besimo për t'jem. Gjithë ma ko vishtë visar, ju anë shëllë banketëm. Goni shoke vlazel, po kënojo me mam. Familja Mahkovic e besimin, e kini car. Që po thot o besimi, rrofte koftë razia. E rrofte koftë razia. Elvisi, po ashtu për besimin, falemderi shumë. Edhe për familje Makovic. Ornof dhe kof besimi, jo shoshnia mir. O vov, o po jak në i besimit, shoshen e ti. Më prusohët i besim, shtu t'i gnof shathmin. Sta harëj kur mu habitin që shmak e po, që atjen Gjermanijem. Para pasë më të vjedhëm, o që shkom nëjtë me tyjem. O besim, që shpo të maj nërmen. Pasha sytë e bodit vëjisha, je bodi gardi jemem. Je bodi gardi jemem. Se kom ditë besim, mare djallë jem. Diri sa i njoftova vetë, familjen Makovishtë. Familjen Makovishtë, tash. Gjaj, pruta! Bravo! Jo, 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 shokë. Jo, pre nuk është renë. E kënoj besimin tem, e kom krajnë mretë. O besimo, pas ma pon halavë. Pasha sytë e palit dhe Allahi, jo këty shutu vab. Oh, me trujt Allahi, me ti rujt e vlad. Si kur të visari smrami, edhe të ti me dhad. O, pritër e që, pritër! Ore qep, qyre emra dhe shkur të dojnë me kallë, po shasë zote. Ashtu. Muarremi, Drizi, për familjen e Recepit në valëm edhe të herar. Ashtu. Azemi, për familjen e posit Recep edhe me dhe të herë muziken, të rritë në razem. Ashtu dhe Binaku, për nusën e Recepit në valë, për shëndet njazin me dhe të rëturit në Binaku. Visari, Tezaki, për nusën e Tezaku të vetë. Edhe për tezën e vetë që po këtëse në masë mirë ti. Edhe më dhe tërë muziken.
Oshëm se din, doja florim për thirë. Skener Kadria, për në usën e Rezhepit në vale, edhe më të thërë muzikën të rritinë pas. E kur të njema sonin tone, sonin tone. Dimi këpute dure kom, dure kom. E malikin e vogel sote, vete kënoje. E malikit vogel ma shama, pojlun që jo none, që jo none. Kadri Berisha, për Erene pasi të rëgjef, për edhe më dhe tërë muzikën, falemdej. Ah, një lujë moj feqe sonte, mirë që e dore, e pasha syte, bodhit me nuse, ja kini une, ja kini une, ja kini une. Ose malikit princit vogel, jakno jo qatë nuhënë me. Genedi Krasnici, për familjën e Rezhepit në vale, edhe për malikin e vogel special muziken. Rezhep Krasnici, për nusën e vete në vale, për malikin e vogel i shala po atë krejnë mret, edhe për krejtë misafir në sal me 50 euro. Skender Fazlia, përshëndetë, Rezhepin edhe për rejën e ti në valë me dhe thëra. Luj ka feqame me vëmnetin, malikin e vogel për rritë, e qyshja vete. Për përkun ka feqama shohar, nina nuna në tjepën e. Nina nuna e pot përkuni, o me leki vogel po thot u bofsh, ah ku i ka tuni, e fla ku i ka tuni. O, kalle feqe, kalle! Rezhepi, për Malikin, u bovë të krajnë e mreti shola i kimve hymer. O, Rezhepi, ekstra muzikën Rezhepi me 20 euro të ushtohë për Rezhepi që gjithë më poqi. Moj konqe sa pahi. Bravo! Ah, një mori njëra, moj njëra edukatir. Ah, luj moj feshe të kjoj, krajnicën e tjallir. Po jaknoj malikit vogën, gjyshen edhe mamin. O Rezhepi pasin, qysh po të rritë e zemra, nipin kur të knoj, nipin të i të knoj. Prej malikit të vogër,
bob t'ni katun. Oh, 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 pa man aman, ne de taman. Shka ka sun dhe le gjepe, ish, s'pëmna le zoni. Jo, jo, ma, ma. Bravo! Jo, s'pëmna le zoni. Po më në lezunit po kënoj, rejë e pak i kate, o rejë e pak i kate. Kur jëmë kënë të ti rejë, i që ma durët, këmë po të va. Eh, djali o ti shala, u shtoftë me ve vlade, ani i luj moj i nuse. Tu s'bardhon të bodhi. Eh, more, zoti, moni shodha. Eh, turrit djali. Jam t'i këdur e gjepi. Shpeti shkofsha ka konaki. Pasha si të bodhi. Kur se harron një azi. I kum konot e shpije. E do të nani në mëllë. Kur ka marrë do feqë, e më ka ardhë kafja. E ma ka po më kafe, o vëllëh me shërbë. E pasha zytë e babit, i varshan mu hapë. Ashtu pra, kush? I strefi, i strefë Shikiri, përshëndet Recepin, familjën e ti në valoj, me dhe të ro. Ani moj fesha, moj doma shise. E mresha po t'knoje, jom t'i knur e shepin me shoqe. Kjo soj e role. Keno, këta djemë pëthojnë një gajde normal, gajde. Bra, Keno! Bra, Roma, për krejt juve që keni dalë me valzu, për krejt burra në sol, edhe me 20 tërë muziken të rritë nera Romo, e valo vlo. Ashtu dhe Kena, për krejt burat që keni dalë me valzu, përshëndesë saksofonistin me njës zetarë në ljullbollit. Ajde, Kena! Ajde, Emrat Soli, kalle pobon! Muzika.
kjeno. Ram Bokseri edhe Naki, për krejt bura që kanë dojnë me lujt edhe i herën me njësë të thërë muzikën. A ekstra për Kenin, për Kenin, për Mikun e vetë për thotë Nasirin edhe Rama. E valo, falderit po. Që edhe keci do me ka për shansove. Jasha shemi ma jasha. Ejo! Pashtë të zem? Ardiani, e ekstra për Azemin edhe për Sebastianin. Për shëndet muziken edhe Ardiani me 50 euro. Bro, Eles, bro! Për krejt burra që kanë dalë me lujt. Ua kallë e Florin Bih mu kallë. Opa!
Ashtu. Hyseni edhe Enveri, special për dajt e veta, Sadikin, Muzlin, Muhammetin, Sugarin, Florimin. Edhe me njëse tërë, falindej shumë. Kadri Makovici, përshëndet këtë burra që këndon me lue, special për Shemimin, për Afrimin, edhe për këtë vazën, për Azemin, muziken me njëse të ratu shto për e qeti. Jas nga të madore në dalim, shkupe, visar të lajnaj, jeti me hajde vrajm. O, ta kom kebë, jele kome, tufe, flurime të lajnaj, jese mërë hajde vrajm. Flurimi, i përshëndet këtë burra që këni dalë me lue, Shëmsedini dhe po për hekët banket, e në muziken me njësë zëtërëk për këtë vlasën. Ashtu dhe Naimi, Naimi Jefkaj, për këtë burra që këni dalë me lujtë, për flurimin me këtë rrethë. A special edhe flurimi, për vlonë e vetë Ram Bosin, edhe për Nasiri, Naki. Eh, më jezi i zave, da në zeni e di, tu ka shkepo, e gjepi e le ki. Bravo! Eh, prej dukotit e, shemse din vekit, prej dukotit e, te shemse din vekit. Shemse din, për kejt musafir e sol, për këtë burra që këni dalë me lujtë, special për Ramën, Nakin, i dhe me njëse tëra. E flurim dhek, flurim të bovë shtet, që kështi një zhjet, me juk në rrenë më rrenë. E goni shokë, jo mos po një senjit, me vlasnin e vet ka vardë Ramë bokseri. O Ramë bokseri, na kanë zëllëteri, sa mirë porri në flurim, bashkë me në senjit, jo më të iknuar. Ju shoshnia mire, te familja Ahmeta i piknoj, e këto aqo vishte, e jëmë të iknu në ser, e paco që le veshir, e më shkop të leg në ser, ta kaldhim banketin, Naseri, Naki i përshëndesh Shemsedinin, ja po për heket banket, për kret juve burra që këni dojnë me lue, edhe ekstra.
A special Sebastiani. Per Bob e Nasser, per Bozzi e Ram, edhe per krejt familje që keni dorë me lujtë. Tu rritera se bo. Edhe për miku në vetë po thënë. Ekstra, për Bob Alakë. Ashtu dhe Kena. Për Naserin. Edhe për Omen, edhe për krejt burra. Ashtu Idrizi. Idrizi për krejt familje, për krejt burra që keni dorë me lujtë. Artim Samat Mirë. Edhe për dojtë e vetë, a gjëvisht. Oj, koko, fjurimi e koko. O, fjurimi. Hava, hava. Rama po thëdhë, po flurim pas dispoqion a une, t'i ka dhe! Hare Sebastian, hava, hava, hava! Bravo Sebastian! Shoshnia e Heidenheimit. E ekstra vesh për Sebastian Bosin. Patronin ton pëthojnë. Erë me njëzët e pandeshu. Ashtu dhe Shemsedini për Sebastianin. Sa ma të mira njëdi, jashave shemo. Një shok, o more vlazinie. Knoj haqo vishte, jo një më fije. Pasha si të polit, afrim vete tije. E more ardionin, kone kellon në shpije. Visar begun. Special, visarit cilis ka mujtë me arson dhe. Përshëndet, krejt ju me në sal. Special përshëndet. Ashen Ramën. E përshëndet, nakin. Visari, me 50 tëra, gjithmon. Allah jështë të breqeti. Përndit. Ashtu, zëtri Azemi. Azemi po thot për haqëvisht, për krejt haqëvisht. Me njësë minxet ashtë njo ka njo, diri mas nesër, sa në skrye. Kofshi rrofshi, me njësë të ro. Sebastian, e po kënohet o visari. Sebastiani, për krejt juve në sol. Special për haqëvisht edhe shumë selam visarit. Edhe ekstra Shemsedinin. Për Shemsedinin japon shumë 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 për herë banketin e djani. E valla se bo. Ashtu Florin Begu. Për djalin e vetë visarit për thënë. E edhe me njëzë të tëra. Po ashtu haqëvisht. Ekstra për krejt me safirin e salë. Edhe special për dojnë e vetë mimen. Për shë mimen, sa më të mirë në jetë. E, frit e vitë. Sebastiani po thot ekstra për Afrim Bosin. Afrim Bosin e Heidenheimit. Oh, kala Heidenheim, kala. Oh, janë do ljune, që rritë në saksie. Ashtu Shemima, për Kadrin, edhe për krejt një pa të vetë haqëvisht. Vjerë me dhe tërë muziken. Jëllë do ljulla, e rritën veç saksie. E gjyna, gjyna, sa pas njane, plotë me tralë do fine.
E njo për mu sa pas njale, tjetra të për ty je. E jem të kru për nga Haqovic. Sebastiani me Valdetin, i ekstra për Haqovic dhe krejt pura në sot. Zoti ju vashte, Ramo Bereqet, arshim të naseri që shtu, ja knofsha në parket, ja knofsha djallin, veç në kom të kismet, oh në vavkus nasel, pritëm në qatë vel, nështë i vjenu Rama me marë, mu me Mercedes. Vesh me Mercedes, me BMW-s, ma. O, prite, Ram, buksiri, prite. Rama, vlo e jonë. Për krejt juve në sal. Ashtu për vlo Naser, special për Nokin. Me 50 euro. Ashtu dhe Naseri, për krejt burra. Për vlo në Ramen. Ashtu për Miku, Kenen, dhe për krejt juve dhe me 20 euro. E zoti ju nash. Stop. Shoko bere qete na, po jak nëjna Romes na, vlasnine vete na, e i deshem se dini, ja kam kam parkjetin a njore. E vala. Ojde Sebastian, e!
O, hajde familia Hajrisi, hajde. Epa. Jasha se fatin begu, Jasha. Kavej sen. Hajde Emra, një muzikë në matë mirë. Familja miqësive me këqyje. O, se fatinin se nëzojnë gusht pasha zotë. O, prite, hajde s'prite. Studio Edin Kala. Epa. Flurimi, për miqasi, mirë se kanë ardhur. Mirë se ka ardhur Hyseni, mirë se ka ardhur Sefatini, me këtë familje. Faleminderit. Sefatin Bajrami. Familja Hajrizi, të gjithëve ja bojmë për herë këtë banket. Ekstra muzikë me 20 euro për këtë miqasi. Po ashtu edhe Hyseni. Për princesën e vetë, qikën e vetë shkurtën, për Londrin, emërën, u shala të rëshikonë e jetë. Edhe ekstra muzikën për këtë miqasi. Se dini sote, a për vete kalli me, a vete kalli me. O në ka vardh me vlozele, se fatin bajrami, se fatin o bajrami. O se fatin jo shokë, vardh me miqasije, vardh me miqasije. O të nga tjeta se fatinë, Basmore hajrize, e basmore hajrize. Florimi, për Sefatinin edhe Hyshenin, japon për herë dy parve këtë miqasi. Edhe ekstra për Tezakën e vetë, për thotë, fërdi shumë. Du me kënu Sefatin, me shpirte me zemre, plot me hakikat. Hyseni për thotë, vesh për Flurimin i cili u konë se pep për këtë miqasi. Po ashtu, afrim Haqëviqi me vlazën, me ushtri Haqëviqi. Për Sefatinin, ashtu për Hysenin, për këtë miqasi, ja bom për herë dy parve. Allah ish për plev të ushto bereqeti.
du me kënu hajde, se fatin o me qeve. Që kjo mi qasi se fatin, pas ju ko për hajre. Oh, ma peshe i sen, shka po po i ka vlami. E shka po po i ka vlami. Ashtu Artoni Londri i hajrizve. Për 1 milion hajriz, bravo Arton. Halloj po, pasha zotën. Special për thot për miqasi ju të rashikofshit dy par. Jom t'i knu se fatin për këtë miqasi. O ju ko për her, që ki është flurimi se fatile. Që o po se pepe, që o po se pepe. O një par kundra mër pas, shem se dina ja ke ble. Pasa ja ke ble. U konë prasnik sot. Vetë shtojat po thotë Jakubi. Ashtu, Flurimi, emrës special Jakubon për her. Ashtu Lëshkurtes të zakës vetë. Edhe për Dervish Muhametin, i cili s'ka mujtë me arë për të zakën e vetë. Flurimi për krejë familje, për dy parë po thonë. O, du me gnu, Flurim. Qysh në ka zonë kjeri, kuro nuk harohet. Dervish Muhameti, Dervish Muhameti. Teza ku Flurimi pagull, për teza këtë vetë. O, ma peshe i zelë, që shuko në kysmetin. E qështu mi qasi, a valla, kur zinet e për qeve. Ja, kur zinet o për qeve. Qka po po në Flurimi, e, për teza këtë vetin. Ja, për teza këtë vetin. S'kish ma mira frim, që shem kje kalzue. O, i ki thonë një njës, o, dy portë mi kënue. O, që po thoto emra, një si asha jeme. Për hatër t'i se një solte, me ka dhe me djekem. O, që shtu me kalim, shumë se lama frimi. I shojim Beogradit, o, i shojim Beogradit. Dervish Muhametit, mo i balon hava. Amanet Dervish Muhametit, Flurimi bon selame. Flurimi bon selame. Qe po thot afrimin, Dervish Muhametit mi qasia. Ju ko për hajre, shumë po të pojnë selame. I qyre thash i seni se fatini. Sa mirë në kaluarë, jëmë të iknu se fatinë. E, mërë, sotë një. O, vetë një asia me se fatinin. Jëmë zëllë një qasie. Jëmë zëllë një qasie. Pasha sytë e palit, jo si mikë. Jena si plasnije. Jena si plasnije. Që në vishin o hisel, po këna i hakikat, e po këna i hakikat. A dhe hiri pra, emra dhe shkurta, për popin i sel, për agjen, se fatin, edhe për 1 milion hajriz, special me 20 shola, Allah ju të rashikon. Ashtu dhe Dervish Sadiki, përshëndet juve dy parve, apo për herë. Trashikimin e jetë për qiftin e ri, vesh për shkurtën edhe emrën, me 50 muzikën. Që shumë komësha, që shtu gjithë më komësha. Kina kangi, kina kangi, kina kangi. Për mi qasi, se fati nuk në komësha. Jasë po du mu nalë,
fasha syte pali shemse til Presnjer këtit mos ka nardh Pej Beogradit E me jam po përhaj Sa buka dhe krypa va frim Qes dahe nërveti E kurro mi qasi o zon Mos prishet nërveti Isha la shkurta Shpete për kundjepil Shkom shate ebra Ja kram shapan ketina Pak ndesh shumë, Florim, Allah është për blem Për her ju kohë, mi qasi Azvia edhe Ilvia nga Austria. Për shoqen e Ilvis në balë, për shëndesin muzike me në të hero, Zoti Lojsh me qenë. O, prit Ilmi, begu pritë. Nga Zvizra Dy parve apo për heket mi qasi Shëmse dini t'i uron martesën e djalin Për familjen e vetën e valë Për shëndet një azin me në tërë Zoti për shëtë Ashtu Për halën Gjemilen Edhe për shoshen e vetë Sheribanën E edhe me në tërë muzike për mirin Ashtut Ilmija ekstra për thot për emrën Ja po për he martesin në Trashigovët E edhe më në thero O, Ilmi Begu Që edhe emra vesh për mijgjën e vetë për thot Për shëndet muzike me njëzë të thero Për ingjën Shiribone në vadhe Ekstra për Elmin nga Zvizra Ashtu edhe për familjen e kujtimin nga Austria Fande e shumë shumë se dhe Jem të shumë se dhini sonte Një në varë me kove O kështë sa mirë Elmija prej Zvizres Sonte nga ka vërde Po jak në Elmijes Familje leve Familje leve jeti Pas ka vërd një lëmija Sot të emra Të kini pivete Të kini pivete Ka vërdin mija e mrap Me ta poshirete O me shpirte me zemër I një mija Marte e sën për hajre E ljuj moj nuse O në duvak të pardhe O vazhja I një mija prej Zvizres Mirë se në ka vërde E me këso zotip Për shikje për djallë
Me shike për djale, luj maj shiri pole sote. Jete ka ora, o jete ka ora, qeshtu ka zvistra ilmi, shpet ju knov Gjakova. O di me knu ka dale, o me hakikat zemra sirmi. Po t'knoj për evelade, knov shra për qiko zoto. Për na i njip për djale, e për na i njip për djale. Masa ne emra, o të ti me ardhin mi. Qeshtu me kave, po ja vlove na, nija ma ne. Ja more zoti modhin mi, kur të bovshin vanke. E qo e emre në Gjermoni, o njazin e merë. Shkoj një azia, si fluturoj, o te ashej vet. Bravo! Hajde, babo, hajde, ja! Të flurime, paso shumë adoren. Qësa mirë të shemë se tjenin, sot po javë kënoj kogen. E ju mori shoshnije, unë po kënoj gjuhën shqype. Ti ke kënu sërbishten, ti ke kënu sërbishten. Ilmi beka man, shpetan shate ti e bre. Oh, me të knu në djale, ilmi në Zvicër. Veç në koptë kësmede, lija zi po nishtat të vjen. Me ushtrinë dhe të lene, aaa.